Ky është momenti kur një sasi lënde plasëse shpërtheu në oborin e zyrave të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në fshatin Bushat të Vautëdejës. Shpërtimi i fuqishëm ndodhi në orën 1:40 minuta të mëngjesit të kësaj të diele. Nga pamjet e kamerave të sigurisë shihet se tritoli dëmtoi dy nga mjetet e degës së OSHE të parkuara në obor. Ndërkohë u thyen edhe xhamat e zyrave. Lënda plase u vendos nga persona që mbeten ende të pa identifikuar për policinë. Nuk dihen arsyet e sulmit ndaj zyrave të operatorit të shpërndarjes së energjisë. Policia sekuestroi kamerat e sigurisë edhe të bizneseve të tjera në përpjekje për të identifikuar autorët e vendosjes së eksplozivit.